Si të fitoni 25.000 dollar duke veshur një bluzë. Një student i gjimnazit Oregon do të përfitoj dëmshpërblim prej 25.000 dollarësh dhe një letër nga drejtori shkollës ku i kërkohet falje pasi u gjykua sepse veshi një bluzë. Gjykatësi ka dhënë të drejtë 18 vjeçarit që kishte veshur një bluzë pro presidentit Trump, gjë që sipas shkollës nuk ishte e lejushme. Edison ishte në gjimnazin Liberty në janar, kur është pezulluar se promovon të ndërtimin e murit kufitar me Meksikën. Në bluzë shkruhej, thjesht muri po zgjatet 3 metra, dhe u konsiderua si kur mbronte diskriminimin ndaj emigrantve. Studentët e dërguan rastin e tij tek drejtori pasi u ndjen të fyer dhe të kërcënuar. Ndonë se gjykata i ka dhënë të drejtë për të veshur çdo gjë që dëshironë.